Mrama, o, mi mrama, puq, puq, Ka bëhet fala Axha Abdirrahman edhe Axha Sulejman. Po, falemderit, se çka ka thonë? Tha, shtunën tha, s'po mujna se po flejna ma herët, ama dillën tha kurrë s'e lshoj pa e kqyr Naimin. A po, a? E, fola bënë edhe. Atëherë, dhe unë po ju bëj t'fala. Falemderit, Naim, po buna shumë nervoz. Që nervoz? Po imagjinoje. Ma nervoz nuk ka që qysh e vesh, qa e vesh këtu mre? Ngjyra pranverore. A, ngjyra pranverore. Po e qysh sa konën pantolla? Si blero, la vida loca. La vida, la vida loca. E, o, ne. Pse po bësh nervoz, qa ki këtu? Po, ti po më po më shtin problemet e shpia, o burrë. Jo. Po, i shu gruja dha që 22 ditë Ramazan, nuk më ke thonë asnjë ditë të dua. Edhe? Naim Abazi për çdo ditë i thot grus vet të dua. Po, mirë, dhe unë mas iftarit i tham. Thash, Naimi ka vakt, o, po. Ka vakt, Naimi, ka rri djali Naimi. Naimi është i meçëm. Çdo një ure kur di surën, cak, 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 i vjen mesazhi, tling, tling, ja shkruan Miries mesazh, zemër të dua. E, dhe, po. Kjo, o, pa tje opening. O yll bote, o yll bote, Naimi mas një ure apet, të dua. O e apet, o yll bote. Thash, Naimi ka vakt. Po. S'mo e zemër dhe se Ramazan e prishi. Ah, ti mos me prish Ramazan e ki, a? Ja nisi, ja, m'ja shprej dashurin grus, mi thonë të dua, nuk e prish Ramazanin. Mas iftari, a? Po, një nuk e prishi, Naim. Po? Po me rrejt e prishi. Po me rrejt. Ja, po, ngëm ti që po të them se, po qështu na shkelin drejtat grove. Çfarë drejta, more? Këtu kanë pazar të grove, këtu e kanë ditën e grove, na nuk e kena ditën e burra. Jo, asnjëherë. Këtu kanë spital të grove, na s'kena spital të burra. Burrave. Neve veç do të më na nxit na infrak, më na që në emergjencë, që emergjencë të kam jetë. Që aty na shtina, aty na lujnë korridor, dhe i sot na ngjesin na i stend, na i sen. Edhe. Edhe ato me kusht, me na ardhë reni për stenda. Ha. A po kupton? Të lutem. Këtu e kam pazarin e grove, na s'kena pazar të burrav. Ja e keni tha pazarin e kerrev. Atë kerreve! Ta pazari kerreve nuk në gjetë. Se tash do burra s'guxojnë me dol me bli as kerr pa e vetë gru. A ke po e merr gru me vetë në pazar. Ajo të e prej ka ubën. Zotni, po më duket, po më rridh dorën. Më si ke qitë këtë që të? Zotni pak i lymë që knej koka. Thash motër ky 2015 pa lyme qitë edhe ty nuk me zëmë Allah. U deshte me ly edhe këto. Ka mund me dhesë, tha një se qëtëm. Ai tha, ai tha, hajt se remi, me djarin e rregullojnë. Sa orë ta pulirotin. Ama, ju burrat e keni pas edhe pazarin e gjave? E kena pas, pa e gjotë kena prej, kena shti n'friz. Nuk e di a E kena bu mirë, që gjë kena bu. Si janë mo, na kanë hjek. Rëndësi ka miri lumëturia. Po, Shumë ka rëndësi mos u lumëturia. ankoni. Kosova rënditet në ven, s'di në cilin ven, ke, ma e lumtura në botë. Po të lutem. Para mendoj, para Shqipnisë, para Kroacisë, para Malit Zi. Ata e kanë detin edhe nuk din mu knaq. Dhe të lutem. Na ketë pluhën edhe jena të lumtur diqy. Po? Naim, Urna. një me mene e sa njeri ka vallëzu në këtë skenë. Eh. A ki menu në sa pluhën thithëm na qëtë? Po, e thithëm ka pak, po qa me bo që shtu jeta Po me jonë. pas post na detin, a di qa kështu mbubre? Ha. Vesh të rrethni kështu nejtë. Edhe? Do një banes, do një banes, do një banes. Naim. Do një oda? Tash deti më kujtu kredi me morë për deti. Ha. Me shku në bankë me të morë një kredi për deti. Kur të sa para i kërkoni, i thëm, për një pushim në Maldive. Ha. E qysh do të paguani? E paguaj me foto dhe me kujtime. Dhe... Mas një gjysë thirra e si kam bankë. Më ka thirrë një ditë. A thirri? Përshëndetje, thash po urdhnani. Zotria, i përdorni shërbimet e tona të bankës? Thash po. Cilat i përdorni mas shumti? Thash kur kaloj te bankomati zakonisht nalna i këshyri flukt. Am preso cu el. Unë një dynja Si Prishtina Likja Kërkun nuk kam pa. Ashtë si rrush, ashtë si rrush Veç ajo zemrën ma mush. E kërkoj anë ma Nga Prishtina në Tiran. Ah, prej meje pse po hik? Ma ke lon, ma ke lon O në zemër pik. Ma beso miku im Si kur gajlen tane. O sa shumë po vuj Për një gocë tirane. I kam kallzu nones Nuk e lah pa e marr. Du me bani dasëm madhe Edhe krejt me ka.